Flamur ke ken, flamur ke met. Dikusht pëlqeu e dikusht ndriti. Dikusht grisi e dikusht valviti. Por ne për ty jemi krenar, sepse mban lart vlerat e kombit ton shqiptar. Atëherë vjen në nxënësja e maturës së Greta Gashaj për të na interpretuar një krim të sajin, fjalet e flamurit. Jam një flamur i thjesht, por jo i zakonshëm. Për disa jam thjesht një copël hur, për disa pak më shumë, e për disa të tjerë shumë më shumë. Unë një flamur që flet, po, pikërisht ashtu. Edhe unë kam ndjenja, edhe unë kam shpirt. E dini ku kuptova këtë? Në fush betej, tek sa pash bit e shqipës, tek shembën për tokë, nga breshërit e plumbave të armecve. Ata ranë si burra me buzë në gaz, ndërsa unë nuk munda të qëndroj si burrë. Bashk me nënat vajtova bit e humbur, bashk me vashat vajtova rinin që u gremis në varë. Pastaj forcë, sa shumë duhej ajo shkret, merja forcë kur kujtoja porosit e nënave, tek sa për cilnin bit për në luft. Mere këtë flamur, biro, është mos forcë, kur të kthehesh, kthehu duke e valvitur, e në mos mund të vish kështu, eja i mbështjedhur në të, sepse vetëm atëherë, pa frikë të të mund t'i thua shqipes, ta kthyem derin, tani rroj lirë. Askush nga jo nuk e di si është të të shkelin, të të flakin tutje. Unë e di, e kam provuar nga pseudo patriotët, ata që gjoja luftonin që shqipja të shite ditë më të mira. Ata që për një grusht para më shiten, ata që për një post të mjerë u bën miq me armiqtë e kombit. A ka dhimbje më të madhe vallë, a ka poshtërim më mbytës? Por falë zotit, dhimbjen time e ndjenin qindra mi që imposhtnin këta tralltarë. Çdo pej pëlhurës time është i lagur nga gjaku i dëshmorve. Dhe kur s'do t'i haroj? Si mund t'i haroj unë? Si mund t'i haroj Shqipëria? Si mund dhe t'i haroj bota? Faltyre kaluan fortuna rebeshi. Faltyre sot kam lirin e erës. Bashk thyem kufit, ulltojm globin, shtrihemi në çdo cep ku ka shqiptar. Krenaria ime është e pafundme që përfasoj popullin tuaj, popullin e Shqipeve! I gëzofshim 100 vitet e pavarësisë! Kam vete, kam vete.